Mbi 12 kamion me mbeturina i larguan nga lume që përshkan qytetin e Kaçanikut. Janë disa qytetarë të kësaj komune që vendosën të ndërmarrin këtë iniciativë për ta pastruar lumen. Arben Vishi, i cili është njëri ndër iniciatorët e pastrimit të lumit, tregon se si vendosën të bëjnë një gjë të tillë. Se në kohën e Ramazanit, Kaçanik, gjithmonë edhe bëhet pak ma kalablak edhe dashmi mas iftarit, edhe kina dalë më shetit, në kohë është që aty në shetiturën që e kemi, edhe një natë, o konë gjendje të mershme, të mjerushme ajo shetiturë, edhe bisedum, thamë, pse se mormi na një iniciativë, një anis me punu, në dishka me mujtë me regullu, pak se ishte, o konë shumë ke, që që thashe edhe ma heret, kështu atë natë e vendosëm për të nesërmën, do me thome 5 maj, mja fillu veç me punu. Edhe të nesërmën, njërë simbolike edhe kena morë edhe fmit, me fmi, mas pari, ja kemi mnis me fmi, kështu që edhe ato kontribonin, edhe ishte një mesaj i mirë që të mojtë ambientin mirë, edhe e banjshmi një punë të mirë, po edhe e mirëmohëm atë shëtituar. Vishi thotë se në fillim menduan se kishte pak punë, e që në fakt thotë se nuk u doli ashtu, madje kishte edhe rreziqe gjatë pastrimit, por që dëshira për ta quar deri në fund punën e nisur ishte shumë më e madhe. Në fillim ja kena nisë mas pari, e kemi largu një sasit modhe të mbeturinat që konë e të merushme. Për fillim, do me thonë o konë kjo, veç bërlokin e kena largu. Mas asaj dite, ditën e dytë, kemi fillu me kositjen e barit, edhe të vazhdu ma tutje, të na dal pun tjera, e kena vazhdu ma sanej mre ullset, që janë konë aty, e kena kreta të drasa, që janë konë shkatërume, të kalbuna, të preshta, i kena meremetu, i kena ly, do me thonë, ato barikada që janë përballë ulësit, i kena ly, na patëm plan veç me kosit, po e pam që po bëhet mirë, tash e kishmi punë më të shtirë, më fut direkt në lëmë. E për më fut në lëmë, o konë pak vendim pak ma i shtirë, se ka pas gjarpëne, ka pas mi, ka pas insektit ndryshme, e mos të folmi për erën e të mërshme të keqe që ka pas vetë lumi. Po, u organizu. Ky vullnetar thotë se gjithë pastrimin e lumit dhe rreth ti e bën me kontribut të vetin dhe falëndimës së disa bizneseve, ndërsa tani këta iniciator ka një kërkes nga komuna. Kamet na patum qefë dhe dritat mi regullu, po është sistemi vjetër, kur i kanë mëntu ato, s'kemi mujtë mi gjetë ato lustera, ato abazhura, që ka i thujnë, me gjëse po që ati veç i patum siguru, po pato, na edhe kur i vendosëm, për shka këshiut më njeru damtajshin, kështu që na ju kishmi lutë komunës, bile spaku, dritat, du me thonë, energjinë elektrike, edhe koshat njërë urgjente, se na pastreshmi të nesër më kërë delëshim, nuk ka kosha poshtë, që ato dy pjesë qëtitorës, non djatë dhe non të majtë, nuk ka kosha fare për mbeturina. Kështu që është njërë urgjente, masi është bo një punë, ma mërmenja e mirë, dhe spa kur janë koshat, ato vetë vedisohë njerëzit edhe nuk i gjujnë asë në lëme, asë për toke, po i gjujnë në kosha. Vishi tha se kanë pastruar lumin mbi 600 metra dhe punuan në të mbi 2 javë.